Jam Dea dhe unë dua të kërcej dhe të pikturoj. Finalja e madhe. Ne ja dolëm. Pas çdo dite me biçikletë drejt kursit të pikturës, ajo sjell në jetë ngjyrat e saj dhe fiton zemrat e të gjithëve. Kjo është vetëm fillimi. U duam shumë. Faleminderit! Bravo, të papërsëritshëm. Mrekulli absolute. Faleminderit nga zemra. Ju na bëtë ndjehemi si sonte. Ne ju falënderojmë juve, publik i mrekullueshëm. Jam kaq e lumtur, zemra më kërcen, pas valles me Ariun, fitorja më mban mend. Tani rruga ime shkon drejt ngjyrave të reja, drejt telajos që më pret, ëndrra ime Dea. Do t'i pikturoj qiellit gjithë gëzimin tim. Kur peneli prek bojën, duket sikur zemra më pulson me të njëjtin ritëm. Ngjyra blu më kujton frymën e detit kur është i qetë, dhe ajri është si reze që futen prej dritares dhe ngrohin gjithçka. Kështu e ndjeva. Zonja dhe zotërinj, fituesja e çmimit të parë të konkursit tonë të artit është Vogëlushja Dea. Një punë e jashtëzakonshme për vetëm 9 vjeç. Ky është medalja jote. Faleminderit shumë, zotëri. Do pikturoj çdo ditë. Ja, zemra jonë, një glob dëbore vetëm për ty. Bravo Dea, urime për kërcimin dhe për pikturën. Jemi shumë krenarë. Faleminderit, mami, babi. Gjithmonë do të jemi pranë teje, kampione. Gëzuar për sukseset, vogëlushe.